Përshëndetje. Në zbatim të mënyrës së re të komunikimit që kemi prezantuar disa javë më parë me median, siç u kam bërë edhe me dije, unë sot si drejtor i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, por dhe të gjithë drejtuesit vendorë të policive, do të jemi koherent çdo muaj në prezantimin e të gjithë rezultateve dhe detyrave që kemi realizuar. Sot kam zgjedhur të jem në Vlorë për të komunikuar nëpërmjet jush drejtpërdrejt me qytetarët dhe opinionin publik mbi situatën e krijuar pas ngjarjes së datës 30 maj në Zvërnec, si dhe për masat që Policia e Shtetit ka ndërmarrë dhe do të ndërmarrë për të garantuar ligjshmërinë, përgjegjshmërinë dhe standardet profesionale që qytetarët presin nga ne. Ngjarja e ndodhur, mënyra e menaxhimit të saj dhe informacioni i pasaktë i përcjellë publikisht kanë cënuar standardin që unë kërkoj nga Policia e Shtetit dhe besimin që qytetarët duhet të kenë tek institucioni ynë. Për këtë arsye, kam marrë vendime të menjëhershme që në orët e para pas ngjarjes janë nisur procese të plota hetimore dhe administrative për të nxjerrë përgjegjësitë përkatëse. Po ashtu, sot prezantova drejtorin e komanduar të Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë, drejtues Edvin Ndreun, i cili do të ketë detyrën e rëndësishme të riorganizimit dhe forcimit të strukturave policore në qarkun e Vlorës në funksion të shërbimit ndaj qytetarëve dhe zbatimit të ligjit. Siç e dini, drejtori Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë u shkarkua dy ditë më parë, për shkak të dështimit në menaxhimin e tubimit të datës 30 maj në Zvërnec, po edhe për informacionin e pavërtetë që u përçua publikisht për një qytetar që u mor forcërisht dhe u godit nga rojet e sigurisë private në kantier. Drejtoria Vendore e Policisë Vlorë ka nxjerrë gjithë mësimet e duhura dhe me të gjitha strukturat policore në varësi të saj duhet të identifikojë problematikat, si dhe të bëjë propozimet përkatëse, qoftë për masa administrative të reja, qoftë kandidatura të reja drejtuese në drejtori dhe komisariate sipas nevojave. Menaxhimi i strukturave, i situatave dhe problematikave nga ana e drejtuesve të drejtorive dhe komisariateve në varësi, integriteti, transparenca dhe shërbimi ndaj qytetarëve janë element bazë të vlerësimit për ta, por dhe domosdoshmëri për të mos humbur besimin dhe mbështetjen e qytetarëve. I kërkoj Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë që të jetë sa më e hapur, sa më aktive dhe profesionale në shërbim të qytetarëve dhe në zbatim të ligjit, dhe të mos përfaqësohet kurrsesi dhe në asnjë rast para publikut me dobësinë e papranueshme të tre ditëve më parë në Zvërnec, ku policia u shfaq e fjetur dhe jo profesionale, duke mos ndërhyrë në kohë për të parandaluar marrjen me forcë të qytetarit apo duke mos identifikuar dhe arrestuar në kohë punonjësit që goditi me grusht qytetarin, ku ajo trupë na turpëron të gjithëve. Prandaj, siç jeni në dijeni, kam urdhëruar që prej mbasdites së datës 30 maj të ngrihet një grup i posaçëm hetimor, i cili do të hetojë të gjitha veprimet e kryera gjatë protestës, si dhe kam urdhëruar Drejtorinë e Standardeve Profesionale në Policinë e Shtetit, e cila ka nisur menjëherë një hetim të plotë dhe të thelluar disiplinor për të gjithë zinxhirin komandues të Drejtorisë Vlorë. Po në funksion të nxjerrjes së përgjegjësive, në vijim të veprimeve administrative të kryera nga grupi i posaçëm i Departamentit për Sigurinë Publike për vlerësimin e zbatimit të përgjegjësive ligjore nga subjekti SHPSF Myrto Security 13A dhe SHPSF Major Security, rezultoi se të dy subjektet janë konstatuar në shkelje. Për këto shkelje, mora vendimin për heqjen e licencave për të dy subjektet e SHPSF-ve private. Jam drejtuar qytetarëve me ndjesë publike për atë informacion të pasaktë, sepse besimi i publikut tek Policia e Shtetit është vlera më e rëndësishme dhe cënimi i tij nuk mund të justifikohet në asnjë rast. Por, dua ta përsëris dhe këtu sot atë ndjesë, sepse Vlora dhe vlonjatët meritojnë respektin tonë më të madh dhe në asnjë mënyrë atë që panë dhe përjetuan atë ditë. Nga ana tjetër, dua të nënvizoj përsëri se Policia e Shtetit ka për detyrë ligjore të garantojë rendin e sigurinë e protestuesve të çfarëdo natyre, por po ashtu ka detyrë ligjore të mbrojë integritetin e çdo prone private që zotëron dokumentacion të rregullt ligjor. Konkretisht, territori i rregulluar rezulton pronë private me dokumentacion të rregullt hipotekor si dhe me autorizimin ligjor për rrethim. Prandaj, përfitoj nga rasti t'u drejtohem qytetarëve që protestojnë që çdo pretendim që kanë mbi pronën apo zhvillimin e saj ta adresojnë në gjykatë, sepse drejtësia e jo forca e ndajnë kush ka të drejtë e kush jo në sistemin demokratik. Veprimet hetimore dhe administrative në lidhje me ngjarjen e Zvërnecit vijojnë në bashkëpunim të plotë me Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Vlorë dhe me Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore. dhe rezultatet përfundimtare të këtyre hetimeve si penale dhe administrative do t'i bëhen të njohur opinionit publik më vonë. Standardi im si drejtor i përgjithshëm është standardi që kërkojnë qytetarët e ndershëm dhe kërkon ligji. Një polici profesionale me integritet, garante për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive themelore të qytetarëve, si dhe të jetës e pronës së tyre. Ndërkohë, parandalimi i ngjarjeve kriminale, zbardhja e atyre të ndodhura më parë, siguria gjatë sezonit turistik, siguria rrugore, rritja e sigurisë detare, mbrojtja nga ndotja akustike, ndjekja në dinamikë e shqetësimeve dhe denoncimeve të qytetarëve, goditja e armëmbajtjes pa leje, krimeve mjedisore, kapja e personave në kërkim, parandalimi dhe goditja e kultivimit të bimëve narkotike, si dhe goditja e trafiqeve të paligjshme, janë në fokusin tonë të përditshëm të punës së Policisë së Shtetit përgjatë këtij sezoni veror 2026 dhe jo vetëm. Në përfundim, dua t'u drejtohem gjithë qytetarëve të Vlorës dhe të gjithë Shqipërisë. Policia e Shtetit do të jetë e pranishme, aktive dhe e vendosur për të garantuar rendin, sigurinë dhe zbatimin e ligjit për këdo dhe pa dallim. Asnjë shkelje e ligjit, asnjë cënim i interesit publik dhe asnjë neglizhencë në përmbushjen e detyrës nuk do të tolerohet. Besimi i qytetarëve fitohet vetëm me punë, profesionalizëm dhe integritet. Ky është standardi që kam kërkuar dhe do vazhdoj të kërkoj nga çdo punonjës policie në të gjithë vendin. Kush i shërben me ndershmëri qytetarëve do të ketë mbështetjen time të plotë. Kush cënon ligjin, standardet profesionale apo besimin e publikut do të përballet me ndëshkim. Ky është standardi që kam vendosur për veten time, por njëkohësisht kërkoj që të ndiqet pa kompromis nga të gjithë punonjësit e Policisë së Shtetit. Ndërsa hyjmë në kulmin e sezonit turistik, prioriteti ynë mbetet siguria e qytetarëve, turistëve dhe komuniteteve lokale. Struktura e Policisë së Shtetit do të jenë në terren 24 në 7 për të parandaluar paligjshmëritë, për të reaguar ndaj çdo shqetësimi dhe për të garantuar një sezon të sigurt për të gjithë. Ju faleminderit dhe jemi të gatshëm për t'u përgjigjur gjithë pyetjeve që keni. Faleminderit së pari që gjendeni në Vlorë. U desh një ngjarje e rëndë, në fakt që edhe mund të ishte parandaluar qoftë edhe nga drejtoria e përgjithshme, pasi është një situatë pak në protestat kanë nisur shumë herët. Së pari, sa janë personat e proceduar të arrestuar për ngjarjen e datës 30? Qoftë ka persona të proceduar, të paktën në dijeninë tonë, edhe nga protestuesit, por edhe nga pala tjetër. Sa është numri i tyre? Kjo është pyetja e parë. Pyetja tjetër lidhet me përgjegjësitë. Ju thoni se përgjegjësia në këtë rast i takon drejtuesit të drejtorisë së policisë vendore për qarkun e Vlorës. Ju personalisht keni përgjegjësi? E para. Dhe nëse i referohemi përgjegjësisë sa i takon deklaratës, pak mënyra se si funksionon deklarata nuk e bën ose nuk del nga drejtoria dhe nga qarku në këtë rast, del nga qendra. Pra është një deklaratë që e bën drejtoria e përgjithshme. Qoftë se i referohemi deklaratës së paktën. Këto dy pyetje të parat. Faleminderit. Unë para se të vija në drejtorinë vendore të policisë Vlorë, ndalova dhe mora një takim me drejtuesin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Vlorë dhe me të cilin diskutuam dhe ndamë shqetësimet tona të përbashkëta për këtë ngjarje dhe për gjithë situatën dhe dinamikën e kriminalitetit që ka qyteti i Vlorës. Për sa i përket kësaj ngjarje, u garantoj që së bashku me prokurorinë hetimet kanë filluar edhe me AMP-n dhe po vazhdon hetimi i thelluar në çdo detaj dhe për çdo përgjegjës kryesor që është në këtë ngjarje, si nga ana e protestuesve, si nga ana e policive private, njëkohësisht edhe nga ana e punonjësve të policisë që kanë shkelur detyrën. Përgjegjësia për ngjarjen, pa dyshim që është e të gjithë neve. Unë e përmenda dhe dhe që parë që kjo është një ngjarje që na turpëron të gjithëve dhe nuk na jep burrërinë që ne të themi që patjetër ne ishim më të mirët. Aty u shkelën të gjithë standardet që ne duhet të përfaqësonim një polici dinjitoze dhe për këtë është kjo mënyrë reagimi dhe shkarkimi i drejtorit të Policisë Vendore Vlorë. Përgjegjësia për menaxhimin e kësaj proteste ka qenë tërësisht e Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë. Në komunikimet që kemi pasur me drejtuesin e Policisë Vlorë, ka pasur gjithë mbështetjen e duhur nga Policia e Shtetit, por kjo asnjë mënyrë nuk i bën më pak fajtor për mosmbarvajtjen e kësaj situate dhe kësaj proteste. Për sa i përket personave që janë proceduar penalisht, ata janë tre që ju tashmë e dini zyrtarisht nga policia private, hetimi po vazhdon. siç ua bëra me dije, por edhe nga ana e protestuesve janë proceduar disa protestues në gjendje të lirë, të cilët kanë reaguar jo në përputhje me ligjin. Faleminderit. Kurse unë kisha një pyetje për qëndrimin e Policisë së Shtetit ndaj protestave në përgjithësi. Për këtë të parën u sqarova. Referuar aeroportit, aeroporti është një vepër kombëtare ndërkombëtare dhe aty u përplasën dy kompani, dy kompani private. Cili është, ishte i paqartë për mua qëndrimi i Policisë së Shtetit në atë protestë. Ku u bazua Policia e Shtetit që ndalonte një kompani dhe lejonte një kompani tjetër. Pra ishte një konflikt midis dy kompanive në një vepër kombëtare, në një pronë të shtetit dhe policia u duk sikur mbante anën e njërit, njërës kompani. Të falenderoj. Në asnjë moment Policia e Shtetit edhe në këtë rast nuk ka mbajtur anën dhe nuk ka vepruar në kundërshtim me aktet normative dhe ligjore. Aty ka pas një kërkesë nga subjekti që ka të drejtën e administrimit të aeroportit dhe në funksion të mos konflikteve dhe mos të agravimit të situatës, ne jemi vendosur aty për të marrë gjithë masat që mos të kishim një rast si ky i Zvërnecit, se po mos të ishte policia prezent, besoj dhe aty mund të kishte precipituar situata dhe ndoshta ishim ndoshta dy javë më parë në Vlorë për të marrë këto masa. Por, në atë rast, policia ka vepruar drejt edhe me bazë të ligjshmërisë. Faleminderit. Edhe ka një vendim gjykate që e disponon në fakt kompania e cila mbeti jashtë. Nuk di faktet e gjykatës penale, unë po them personi që ka pas në administrim, se nuk i di gjithë proceset që ka ndjekur kompania me njëra tjetrën, pra dy kompanitë, por personat që e kanë pas në administrim me vendim gjykate kanë kërkuar ndihmë te policia. Për mos t'u përçuar më tej konflikti, për mos t'u përhapur më tej konflikti, ne morëm këto masa. Njëra kompani po thoni apo bia? Nuk i di me emra kompanitë, po them në bazë të vendimit të gjykatës, kompania që ka në administrim për të ndjekur mbarëvajtjen e punimeve dhe të gjithëve që ishte e njohur me vendim gjykate, pra ne kemi pas një njoftim nga kompania për shkak të procedurave dhe mosmarrëveshjeve që ata kishin dhe për mos t'u përhapur konflikti ne kemi ndërhyrë për të marrë masat e nevojshme. Kemi kërkesë të vazhdueshme në fakt qoftë nga media dhe qoftë nga kompania referuar këtij rasti, kompania e cila mbetej jashtë, në rastin e Matko Construction. Për t'u njohur nga policia me një urdhër, me një vendim, qoftë policia ta kishte marrë këtë urdhër nga kompania e administrimit, qoftë nga nga qendra, ku ka pasur një urdhër ndalimi, pra policia është vendosur aty pa pasur një urdhër. Ua shpjegova, ua shpjegova këtë rast si ka funksionuar dhe s'ka besoj më vend për ta bërë kaq të gjatë se nuk ka kuptim gjithë ky Ka kuptim në rast në rastin kur interpretimi është që policia është e njëanshme. Nuk është fare e njëanshme se ta thashë. Ka pasur një njoftim për mos përshkallëzimin e konfliktit. Tani vendimet e gjykatës se si i kanë palët me njëra tjetrën e zgjidhin ato. Faleminderit. Drejtor, Algert Arizi Euronews Albania. Çfarë do ndodhë me atë gardh të shëmtuar me tela me gjemba në qytetin e Vlorës? Lejohet ajo të shkojnë deri në det? Faleminderit, e bëra prezent edhe më lart, ai rrethimi që është bërë aty është pjesë e lejes që ka autoritetet për të ndërtuar dhe për zhvilluar atë pronë, pasi është një pronë private. Pse u hoqën telat me gjemba dje? I ka heq policia. Janë hequr ditën e I ka heq policia. Nuk e dim këtë informacion. Atëherë mos na kërkoni gjëra, mos na kërkoni gjëra që s'janë kompetencë e jona. Referuar këtij rasti, një tjetër sërish pra pyetje. Kur jeni njohur ju me vendimin që kompania ka të drejtën e ndërtimit apo ndërhyrjes në këtë zonë, sado private apo publike të jetë zona? Patjetër që policia kur ka reagim duhet të njihet me dokumentacionin. Në dijeninë tonë, leja të paktën nga AZHT për sa i takon zhvillimit të asaj zone, është e firmosur në fund të muajit prill, konkretisht në datën 28. Ndërkohë që punimet kanë nisur shumë herët dhe zona është rrethuar shumë herët. Ka pasur ndonjë indicie kontrolli nga ana juaj për atë territor? Që ç'janë punimet që po ndodhin, pse po rrethohet zona? Këtu kemi shefin e komisariatit, zëvendësdrejtorin e Policisë Vlorë dhe kësaj pyetje mund t'i përgjigjen zotërinjtë. E qartë. Dhe sa i takon edhe diçka tjetër ndërtimeve në qarkun e Vlorës, jo vetëm për Bashkinë e Vlorës, por edhe për Himarën dhe zonën e Bregdetit. Ka një sërë problematikash që lidhen me ndërtimet pa leje. Konkretisht, një përgjigje nga ana juaj, prapë do duhet në fakt për mbase me shefet shefat e komisariateve, por denoncime edhe të paverifikuara nga ana jonë, sa i takon zonës së Bregdetit. Qoftë për Vlorën, qoftë për Himarën. Do ketë një vëmendje më të veçantë të themi ndërtimi pa leje ose të paktën nga ju si drejtues i ri i i Policisë së Shtetit mbi ndërtimet pa leje. Faleminderit. Unë dhe sot që isha në takim me strukturat e Policisë Vlorë, e përmenda faktin e krimeve mjedisore dhe ndërtimeve pa leje. Patjetër që ato do jenë në fokusin tonë të veçantë dhe nuk do ketë dallim për sa i përket kësaj pjese. Mirëpres çdo denoncim tuajin, edhe juve si gazetarë, po dhe në tërësi qytetarëve dhe komunitetit, për të bërë të mundur evidentimin sa më real e më të saktë të këtyre problematikave. E njëjta situatë, po themi, për sa i përket protestës që ndodhi, ku videot e qytetarëve që u shpërndanë më vonë masivisht në rrjet na ndihmuan dhe na bënë të fillonim hetimet dhe arrestimin e personit që goditi qytetarin. Prandaj, të gjithë Pamja që na vini në dispozicion ju si gazetarë apo dhe opinioni publik dhe më gjerë, na ndihmojnë në punën tonë të përditshme. Të falenderoj. Drejtor, ne jemi në Vlorë, më fal që po bëj prapë pyetjen. Ne jemi në Vlorë dhe ju falenderojmë që ju jeni prezent sot në Vlorë. Por në fakt, nuk mund të harrojmë pamjet e Rrjollit në veri të Shqipërisë. Ishin të dhimbshme për sytë e të gjithëve. Nuk pati një reagim të tillë Policia e Shtetit. Ndërsa në Vlorë, Zvërneci e e ktheu shumë vëmendjen e Policisë së Shtetit. Po në Rrjoll? Pse nuk pati një reagim? Edhe në Rrjoll, policia ka qenë prezent në konfliktin që ka pas dhe aty shoqëria e ndërtimit me banorët e zonës, ka qenë prezent, gjithmonë janë përfunduar materialet proceduriale, janë ndjekur dhe kanë qenë në vëmendjen e Policisë së Shtetit, por nuk ka qenë situata si ato të tmerrshme Njësoj pothuajse si në Zvërnec, ku ai rast ishte vërtet një një veprim i tmerrshëm nga ata punonjësit e policisë private. Prandaj, ndoshta edhe masat, edhe me ardhjen time, kanë qenë më të forta, pasi në ngjarjet e Rrjollit nuk kam qenë unë në këtë detyrë, por nëse do isha unë, patjetër që do kisha vepruar në të njëjtën mënyrë. Më falni, duhet t'i kthehem dhe një herë pyetjes së parë që bëri kolegja në lidhje me informacionin që u shpërnda nga Policia e Shtetit dhe Policia e Vlorës. Duke marrë parasysh eksperiencat e radhëve të kaluara çdo komunikatë e Policisë së Vlorës kalon dhe konfirmohet nga qendra. Si është e mundur që një drejtori vendore e Policisë së Vlorës shpërndan një informacion pa miratimin e qendrës dhe si është e mundur që edhe vetë faqja e policisë shpërndan të tillë informacion? Dhe pyetja e dytë ka të bëjë me me. Të kthej përgjigje për këtë. Unë e kuptoj senzibilizimin që ka marrë kjo ngjarje, por dua t'u them se veprimet në terren dhe veprimet verifikuese kanë qenë punonjësit e Drejtorisë Vendore Policisë Vlorë që i kanë parë. Unë e kam shprehur ndjesën time për këtë veprim tonin ose të Policisë Vlorë të pa verifikuar saktë dhe prandaj thashë që edhe qytetarët që na kanë ndihmuar më tej me videot dhe bëmë atë reagim që duhet të bënim duke marrë gjithë përgjegjësinë e ndodhjes së së këtij keqinformimi për publikun. Ndërtimet pa leje sollën shkrirjen e policisë në Sarandë, si do të veprohet për këtë komisariat? Komisariati ka ka një drejtues që është i komanduar përkohësisht në atë detyrë, pasi procesi i konkurimeve në Policinë e Shtetit është në zhvillim e sipër dhe me përfundimin e procesit të konkurimeve në Policinë e Shtetit do emërohet dhe drejtuesi i ri i Komisariatit Sarandë dhe gjithë strukturës së tyre. Nuk precipitoi protesta në tek aeroporti, sepse policia e shtetit ishte atje, por precipitoi në Zvërnec. E njëjta polici, Sepse kam përshtypjen që shpesh herë duket sikur policët në fakt po bëhen ai mishi për top, le të themi, se nuk ka mundësi një polici e mësuar në protesta me ngjarje të tilla të jashtëzakonshme nga videot që keni parë dhe ju dhe nuk ka pasur dhe nuk ka reaguar menjëherë. Pra më duket e çuditshme se është okay që le ta shkarkojmë drejtorin e policisë, le t'i shkarkojmë komisariate të gjitha, por a jeni ju në fakt edhe një njeri i cili duhet ta mbroni integritetin, dinjitetin e kësaj policie që patjetër ka urdhra mbi krye? Kur ka një mospërmbushje të theksuar të detyrës dhe siç e keni parë në ato pamje të tmerrshme, është e pamundur dhe ne mos të reagojmë dhe është e pamundur që ne të mos marrim përgjegjësitë tona. Por, rasti konkret nuk ishte ai dy-tre javëve më parë në Zvërnec, mendoj që policia aty ishte pothuajse inekzistente dhe për këtë arsye janë marrë këto masa. Patjetër që punonjësin e policisë e mbroj me shumë fanatizëm, atë që sillet mirë dhe ndershëm me qytetarët, atë që. Punon sipas standardeve dhe sipas zbatueshmërisë së ligjit. Faleminderit.